Të nderuar, sot në mëngjes filluam dialogun dy palësh me Bashkimin Evropian për kapitullin 9, shërbimet financiare. Ky është një nga 9 kapitujt e klasterit të dytë, koordinimi i të cilit sipas strukturës kombëtare të negociatave drejtohet nga kabineti im apo kabineti i zëvendës kryeministit të qeverisë përgjegjës për çështjet ekonomike. Sipas raportit të fundit të Komisionit Evropian, Republika e Maqedonisë së Veriut vlerësohet si një vend mesatarisht i përgatitur për kapitullin 9. Sipas rekomandimeve të raportit, jemi duke punuar në krahasimin e tyre, kurse nga ky kapitull veçojmë si vjen. Miratimi i ligjit për rezolucionin e bankave, i cili është në proces dhe duhet të miratohet gjatë këtij viti, me të cilën do të themelohet një organ rregullator që do të jetë përgjegjës për kontrollin sipas këtij ligji. Me këtë ligj, që është krejtësisht i ri, do të vendosen rregulla të qarta loje për institucionet e mëdha financiare që do të harmonizohen plotësisht me rregulloret evropiane. Ndryshimi i ligjeve për risigurimin e mjeteve motorike, me që rast do të merren masa sistematike për parandalimin e automjeteve të pasiguruara, është një gjë që do e bëjmë. Kjo rregullore do të kontribuojë që të gjitha mjetet motorike në vend të sigurohen sipas rregulloreve dhe praktikave tashmë ekzistuese të Bashkimit Evropian. Si vjet po punohet edhe në ngritjen e të drejtave të konsumatorëve, në veçanëri përdoruesve të shërbimeve financiare, dhe në të njëjtën kohë në ngritjen e institucionit avokati i popullit. Ky ligj do të jetë një hap i madh përpara në mbrojtjen e të drejtave të bashkëqytetarëve tanë nga përvojat e këqija të përdorimit të shërbimeve të ndryshme financiare. Çdo institucion financiar që ofron shërbime do të ketë detyrimin të publikojë në mënyrë të qartë dhe transparente të gjitha kostot që do të ketë secili prej klientëve të tyre aktual ose potencial gjatë përdorimit të shërbimit konkret. Procesi i integrimit evropian dhe harmonizimi me rregulloret evropiane si dhe rritja e konkurrenshmërisë së ekonomisë vendore me synimin e integrimit të plotë në tregun unik evropian janë prioritet dhe synim që varet nga ne për t'i arritur sipas planit deri në vitin 2030.